ne do të çmendemi fare, që ta bëjmë ty me flak këtu, se ti droga, droga, kemi krimi, kajmaku, kosi, gjitha, gjalpi, krimi, droga, hajde pak të shikëtu ti. Po, ju shikoni, po shikoni të tjerët. Duduja, bubuja, guguja. Gjoka, ndoka, hoka, boka. Dit me hel, me shpifje, me sharje. Ja, ja, ja. E ku të është mëndar mjeku, muaja, se të sharë lidhe ka kjo. Qërë morali patriotikë është ku? Ky është një morali. Ka marë mbrapa për qeshje, gromësimat e rakis, dashi, një. Dakord, ku njeri ju fletë këshu edhe bën në një moment, thotore, qa ka kjo që bën këshu? Do bëjmë tu gjëmën e zezë, do shikori ju se qa do bëjmë tu. Këtu, më të mirë se unë nuk ka.